Teleshikues të dashur, përshëndetje dhe mirëmbrëma, mirë se po takohemi në gjurmët këtu në Radio Televizionin Alpse, televizioni i parë dhe i vetëm shqiptar në Skandinavi. Përshëndetje mirëmbrëma të gjithë miqve tanë në Republikën e Kosovës që na ndjekin në kanalin 120 në Telkos. RTV Alpse, faqja zyrtare e Facebookut, platforma IPTV dhe kanali zyrtar në YouTube, RTV Alpse Official. Po e nisim javën për diskutuar dhe për shqeduar një tem e cila ka të bëj me vlerat kur është muzika shqiptare. Sa është bërë në mënyrë institucionale pikrisht për këtë gjë? Unë kam tëftuar një personalitet shumë të njohur, po një kohësisht dikush i cili me angazhimet e ti po lufton pikrisht për këtë vlerë, për ta kundështuar në një farë forme antivlerën, shundin dhe kiqin që fatkesisht po mbretëron në estradën tonë. Ai është autor këngësh dhe instrumentist i njohur, pianist klasi, diplomon në piano në liceun artistik të Tiranës në vitin 1996. Më pas vazhdon studimet për kompozicion në Institutin e Lartë të Arteve tek profesor Qesk Zadeja, si nxënësi i tij i fundit, ku dhe përfundon studimet për të diplomuar në vitin 2000 si kompozitor me profesor Kozma Lara. Është autori shumë këngëve për të rritur e fëmijë, i disa muzikave të filmave dhe njihet si orkestrues i mira këngëve shqiptare në tre dekadat e fundit me këngëtarët më të mirë të trojeve shqiptare. Përndryshe, është edhe fëmijë ose i biri i njërit nga kompozitorve më të njohur të festivaleve tona, Vladimir Kotani. Zonja dhe zotrin, me mua bashk, Miron Kotani, kompozitor pianist. Përshëndetje, mirëmbrëma. Përshëndetje me Zahir, përshëndetje gjithë shikuzve ku do që janë duke në ndjekur, është kënaqësi vërtet të jem sot me ju në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Unë jam shumë i lumtur që po realizojmë pikrisht këtë intervist, do më dhenë për mu personalisht, po edhe shqiptarët e mi të dashur që janë duke në ndjekur në një numër shumë të madhë në të katër anët e globit, sepse do arim këto mushkri tona t'i mbushi me oksigen. Kur theme oksigen e kam fjallën tek muzika autoktone shqiptare e cila nga ditë në ditë po bastardizohet shumë e më tepër. Pak të në kjo është, do më të në këndështrimi im. Mirë, po para se të shkojmë tek temat, një kronologji e shkurëtër për Mironin, si ka vajtur jeta e ti, unë paka shumë thashtë, dy fjalë, po shë të dëgjojmë nga ty si ka qenë fëmiria më pas kjo rritja jote profesionale. Po, unë natyrisht vi nga një familje artistësh, do më thënë babajim, si që prezentua dhe ju, është Vladimir Kotani, një emër i njohur për publikun, pasi ai është fitues i shumë çmimeve të para, të dyta dhe të treta në festivale, për post pjesëmarrjeve që ka rreth 20 vjet që ka debutuar, ka marrë pjesë para si krijues. Duke qenë në ambient të tillë artistik, ishte babai ai që më nxyti fillimisht një djalë i vogël, 5-6 vjeç, që të hyja rrugës bukur të muzikës, fillimisht duke konkuruar në shkollën dëshmorë të lirisë, në klasën e parë u futa për piano. Më pas në klasën e 4 u transferova në shkollën Kongresi i Përmetit këtu në Tiranë, derisa konkurova në liceun artistik po për piano, po 4 vitet atje dhe më pas në Akademinë e Arteve 4 vitet e shkollës së lartë i kam kaluar në degën e kompozicionit, kur 2 vitet e para unë studiova me profesorin ton të madh, babain e muzikës shqiptare Qes Zadeja. Më pas ai ndroi jetë dhe unë kalova, ishe detyruar që studimet i përfundoja me një tjetër profesor shumë të njohur, edhe ai pedagog, edhe ai pianist, po edhe ai një muzikant që i ka dhënë shumë muzikës shqiptare, qoftë me krimperin e veprave simfonike, ashtu edhe me krimperin e veprave pianistike, siç është emri i nderuar i profesor Kozma Larës. Unë u diplomova në vitin 2000 për kompozicion. Më pas unë emërova drejtues artistik në një formacion orkestral të vogël të forcave të armatosura. Kishim një grup, një bërthamë e vogël muzikantësh, të përbërë prej 6 instrumentistësh dhe 4 këngëtarësh muzikës lehtë, kur kujtoj emrat shumë të njohur si për shembull Adriana Ceka,
apo Redon Makashi, të cilët ishin pjesë e këti bendi muzikor që për 10 vjet me radhë, nga viti 2000 deri në 2010, ne performonim në të gjitha qytetet e Shqipërisë, në për ambjente të ndryshme, festive, unë u njova natyrisht edhe me muzikën e letë, por unë njojta shumë edhe me muzikën e populore autoktone të Shqipërisë, le të themi kështu. Sot aktualisht unë vazhdoj të kontriboj në Forca e Kosovës, jemi tek banda të orkestrore e shtetit shqiptar. Natyrisht është një kënaqësi, një gjë që vazhdojmë të merremi me muzikë për të pasqyruar me sa mundemi këto vlerat, ashtu siç e thatë edhe ju, që muzika jonë është një muzikë e mrekullueshme, kemi një muzikë të pafund, një folk që nuk e ka asnjë shtet tjetër, mendoj unë, dhe është gjuna që ne mos i shfrytëzojmë dhe t'i njohim sa më shumë këto vlera që kemi. Po pikrisht, prandaj edhe jam shumë i lumtur që të kam sonte në program, sepse do flasim për vlerat, ndërkohë që në vitin 1998 ju e fitoni çmimin e parë si orkestruesi më i mirë me Mirësia e Vërtetë, një këngë e cila sot e kësaj dite realisht po këndohet nga gjeneratat e reja, nga Alberia Dërgjonaj. Ku është muzika e vërtetë jonë? Ato vite unë isha student, bëj fjalë pse kisha filluar Akademinë e Arteve në vitet e para të kompozicionit, por pasionin e kisha shumë të madh edhe në fushën e muzikës lehtë. Kur unë rija dhe ndiqja nga afër evenimentet e festivalit shtetëror të Tiranës që organizonte Radio Televizioni Shqiptar, por natyrisht kam pasur fatin e madh të bashkohem me një nga emrat do të thoja shumë të suksesit të gjinisë muzikës lehtë shqiptare, siç është Kantan Zhegu. Juve në Kosovë mund ta njihni shumë më tepër si këngëtar, po ai është një kompozitor shumë i mirë. Ka fituar çmime të para dhe shumë vite më përpara, ka bërë këngë mjaft të bukura qoftë në muzikën e lehtë, por qoftë edhe në muzikën popullore. Dhe është i shumë këngëve edhe për këngëtarët e diasporës, domethënë edhe për këngëtarët e Kosovës, si Leonora Jakupi apo Alberia Dërgjonaj, më pas ka bërë shumë këngë dhe për Ledina. Njoja me këtë kompozitor, pra bashkëpunimi nga afër me Luan Zhegun, më ka bërë që si thuash të ndrej të gjej ato sukcesin e suksesit në fillimet e mia si muzikant, si artist në hapat e mia të parë, ku kujtoj bashkëpunimin shumë të përpara këngës Mirësia dhe Vërteta, siç e përmendët ju Alberia Dërgjonaj. Një këngë shumë e bukur ka qenë kënga Fal, e kënduar nga Ledina Çelo në koncertin Këngë Testinës së vitit 1997. Më pas erdhën bashkëpunime të tjera, kënga Mirësia dhe Vërteta apo dhe 2-3 këngë të tjera për albumin e këngëtares Alberia Dërgjonaj, po kemi pasur këngë edhe për Leonora Jakupin, apo për emra të tjerë të muzikës shqiptare, Liliana Kondakçi, Arif Vladi, Kozma Dushi, e shumë emra që mund tashim nuk më vinë ndërmend, por që ka qenë një periudhë shumë e bukur, vitet nga 96-ta deri në 2000-2002, po themi kështu. Po, jo rastësisht, do më thënë, e hapa këtë bashkëbisedimin kur është kualiteti dhe vlera e muzikës së letë, sepse ju keni në një farë forme, keni protestuar pikrisht kundrejt Radio Televizionit Shqiptar, kur janë edhe disa komponime të babait tashmë tuaj të ndjerë, pse nuk promovon vlerat, sepse tani mënyra e digitalizimit ta bën më të lehtë të bësh një improvizim, apo jo edhe një kualitet. Ku është Radio Televizioni Shqiptar në këto momente dhe çfarë mendimi ke pikrisht për mbajtjen e ti, sepse ne ende pa u kry festivali e dim që Mironi do t'jetë fitues me këngën O sa të dua o nën Shqipëri. Edhe ajo çuditërisht edhe po jetësohet, dhe me thënë aji parashikimi. Në fakt, ky parashikim ka kohë që ndodhë, nuk është se po ndodhë vetëm këto 2-3 vitet e fundit. Mendimi im është që deri në 2004, kur vit edhe në të cilin Shqipëria arriti të përfaqësohet në Europian, që nga 2004 a këtej, po të themi, kemi një regres nga viti në vit në dekreshento, në rënje të sa i takon përfaqësimit të vlerave të muzikës shqiptare në fushën e muzikës lehtë. Kjo ka shumë faktor dhe ka shumë arsye. Është një emision që mund të rrim të flasim me orë të tëra pse ka ndodhur ky fenomen ose pse patkesisht pse shumë këngëtarë kanë braktisur festivalin, këngëtarët profesionistë apo edhe për kompozitorët krijuesit apo edhe poetë, shumë poetë të këngës, të cilët nga viti në vit pothuajse po firojnë fare.
dhe është për të ardhur keq një festival mbarkombëtar që mezi pritej nga shqiptarët apo dhe të ka qenë një çelë suksesi edhe për vetë shqiptarët jashtë trojeve të Shqipërisë, siç është Kosova apo siç është shqiptarët kudo që ndodhen në diasporë. Dhe që këto vitet e fundit gjithmonë ka ardhur në zbe ky prezantim vlerave të shqiptarëve, duke sepse dihet që festivalin e bën krijuesi, e bën një kompozitor me emër, e bën një poet me emër, dhe më pas e bën edhe një këngëtar me emër. Ti nëse nuk ke asnjë nga këto element, atëherë festivali sado i bukur të jetë, po festivali do një farë njohje, do një farë traditë, do një farë pjekuria artistike, të cilët një këngëtar i ri sado i talentuar të jetë, mendoj që me herën e parë ka të pamundur që të shprehet siç mund të shprehej një këngëtar që ka 40 vjet në skenë apo një kompozitor me emër që i ka dhënë muzikës shqiptare. Ju mendoj që ka qenë defekti për sa i përket festivaleve të RTS-s, por nuk mendoj që RTS-ja ka çaluar vetëm sa i takon festivalit. Ktu po flasim për një politikë të tërë kulturore për sa i përket transmetimeve audiovizuale. Unë mendoj që Radio Televizioni Shqiptar i ka të gjitha mundësit, i ka të gjitha kapacitetet, ka të gjithë forcën krijuese që ka brenda punojësve të vetë të atij institucioni, apo le të themi ka dhe një arkiv teje të pasur në vite tashmë prej disa dekadash, të cilat për fatin tonë të keq si shqiptar ne nuk mund t'i shohim dot, nuk i kemi dot të prekshme, sepse mjafton të themi që gati 90% e kësaj pasurie tonë kombëtare që kemi në kulturë dhe në art nuk transmetohen në ekranin e radiotelevizionit publik shqiptar, e cili e ka për detyrë jo vetëm morale që ti transmetoj këto vlera, por edhe ligjore, sepse tek e fundit ai mbahet dhe paguhet nga taksat tona, pra është një institucion publik që mbahet me taksa paguesit shqiptar dhe mendoj që është detyrë primare për të transmetuar këto vlera. Pra, jo vetëm për sa i përket krimtarisë së babait tim, po unë këtë e kam ligur për çështjen për të gjithë muzikën shqiptare, për të gjithë ata autorë të cilët nuk transmetohen nga ky televizion. Ja, për shembull, po marr një rast në fakt, po ma bën më lehtë edhe mua për diskutuar, sepse unë pyetje realisht nuk kam, po bëhet një bashkëbisedim i natyrshëm dhe po diskutojmë të gjitha temat e mundshme. Dhe kur po flasim për vlerat artistike, pikrisht që zoti Vladimir i ndjeri tashmë dhe shumë shok dhe kolegët e ti dikur, dhe tani me këtë realitetin, ne i përmendëm... Vladimiri është gjallë, jo i ndjeri, sepse është akoma në jetën dhe kompozon. Vladimiri dhe kolegët e ti të ndjerë, ndoshta u shprehë se unë kur e më... Sepse ka shumë të cilët nuk janë fizikisht me ne. Jo. Dhe unë po emocionohem kështu, ndonjëherë nuk e kontrolloj vetën. Mirë, po doja thoja, pikrisht për këtë vlerën artistike, që dikur shokët e Vladimirit kanë pas prurje, dhe po e përmendëm Radio Televizionin Shqiptar si një nga institucione në veti, thua valë që muzika shqiptare është në dorë të individeve dhe prandaj nuk kemi një evolucion dhe revolucion dhe një kualitet kur janë prurje tona dhe kemi këto lloj familjarizme, nuk e di, bajraktarizmat, kënga e Mironi do të shkoj, po e Mezairit nuk ka shansë. Shiko, këto subjektivat janë kudo, do më thënë, çështja e ekonomisë të tregut, hapja, futja e muzikës komerciale, konkurenca ndërmjet vetë artistëve, këto prurjet paka shumë, më thënë janë kudo, nuk është se ndodh vetëm në Shqipëri, po ndodhin edhe kudo në botë. Muzika komerciale tashmë e dim që ajo ka pushtuar tregun. Por ama në Itali ti shikon spektakle nga mëngjesi deri në darkë, të gjitha stacionet, ngado që ta kthesh atë pultin e telekomandimit, shikon që vlerat aty transmetohen. Shikon që Gianni Morandi, Lucio Dalla, Eros Ramazzotti etj. Ato janë gjithmonë prezente në spektakle, në performa, gjë e cila nuk ndodh tu tek ne, gjë e cila fatkesish nuk ndodh. Domethënë, unë që kam edhe gurin dhe arën dhe pushtetin, historia fillon nga zerua dhe gjithçka çfarë kemi arritur, mbritur deri këtu, fshihet dhe më njanohet, lihet më një anë. Një kom që mendon që të fshijmë traditën dhe kulturën nga kemi ardhur, nuk do dim se ku do shkojmë, edhe ky është problemi, ky është problematika që ekziston sot, ku mendoj këtu në Shqipëri.
Po mirë, nëse institucioni është në dorë individësh, nuk është në dorën e shtetit, atëherë edhe këtu nuk është se ka vend për ti tipikrisht për këtë temë ke reaguar, të themi, kushtimisht, edhe në një farë forme ke këshilluar pikrisht Ministrinë e Kulturës për të bërë atë që ndoshta letërsia e ka, një bibliotekë kombëtare e cila merret me prurje kur është letërsia në pyetje. Dhe pse një bibliotekë e tillë edhe për muzikën shqiptare nuk ekziston për të promovuar dhe të paktën ato përvjetore apo jo përshënuar 85-ën kur zoti Vladimiri ka marrë shpërblimin e parë për këngën më të mirë me Vaçe Zelen me Parashivi Simaku për shembull, shpërblimin e parë kur e ka marrë në RTSH. Pse mos bëjmë një promovim edhe për gjeneratat e reja ta dëgjojnë atë këngën e bukur të dashurisë? Pse? Ti po thua promovim, po unë po të jam një shembull. Në 50 vjetorin e festivalit, që ishte, mos gabë, në 2010-ën, nuk jam shumë, tash si bien ato vitet, nuk e di, u bën ata gala me, le të themi, me përfaqësimin në vite të autorëve dhe kompozitorëve. Unë po marrë rastin sepse është baba im, po si baba im mund të ketë edhe autorë të tjerë. Por në natën gala që u kënduan 3 orë këngë materiale, nuk u dha asnjë këngë nga kompozitori Vladimir Votani, i cili është fituesi, po themi, i 3 çmimeve të para dhe i shumë çmimeve të dyta dhe të treta. Pra, emri i tij nuk u përmend fare në natën gala. E tmerrshme. Kjo mendoj që është një problematikë shumë e madhe. Po. Urdhëro? Për këtë po flas, sepse është një gjë e tmerrshme. Po pra, i këndohen 4 këngë një kompozitori që s'ka asnjë çmim ose s'ka asnjë kontribut ose ka mik regjizorin që i e plek në para në thojza kështu me radh, po ato që kanë vlera nuk përmenden, ose për shembull nuk përmendet emri i Parashivi Simakut që ka qenë për një dekadë, për 10 vjet ishte maja e muzikës shqiptare në interpretim, qoftë në muzikën e lehtë, qoftë edhe në muzikën popullore. Domethënë u të solla dy shembuj, po shembull si ky ka shumë mjeshtra të cilët faktikisht nuk, jo vetëm që nuk përmenden, po dhe nuk transmetohen fare. Për shembull në Radio Televizionin Shqiptar nuk shikoj, ka vite që nuk merr malli të shikoj një vepër të profesorit tim Çezdadea, që është baba i muzikës shqiptare. Për të mos thënë që e gjithë muzika klasike është komplet e bllokuar dhe e pa transmetuar, flas për muzikën klasike shqiptare. Po ashtu edhe këngë festivalesh, janë çuditërisht shikojmë në këto vitet e fundit materialin për YouTube që hidhen nga persona të ndryshëm, nuk e di se kush i ka hedhur ato, po shumë mirë bën që i hedhin në YouTube. Tregojnë që arkiva e televizionit i ka pasur këto materiale, i ka pasur këto këngë festivalesh, këngë nga koncertet e pranverës. Dhe ne sot e kësaj dite në 40 vjet, po themi, apo 30 vjet demokraci që jemi në Shqipëri, këto këngë nuk transmetohen. Këto këngë nuk shfaqen. Dhe cila është arsyeja? Çfarë i pengon që të njohim brezave, të njohim vlerat e muzikës shqiptare? Për çfarë arsye bëhet kjo? Për çfarë qëllimi? Ndoshta për të mbuluar këto paaftësitë, ndoshta për të mbuluar këtë muzikë të tallavaje apo këtë muzikë antivlerash që për fat keq është ngjitur dhe në skenën e festivaleve tona, për të mbuluar këtë muzikën e tashme të tanishme, bëhet edhe gjithë kjo resurs apo themi që mos transmetohet muzika jonë e vlerë, kjo është vërtet për të ardhur keq dhe është një këmban alarmi që institucionet duhet të reagojnë, jo vetëm drejtoria e Radio Televizionit Shqiptar, por edhe Ministria e Kulturës, kush e ka në dorë ndoshta edhe komisionet parlamentare të artit dhe të kulturës që merren në parlament, duhet ta shikojmë këtë çështje që Radio Televizioni Publik Shqiptar duhet të japi patjetër, po themi 80% duhet ta japi muzikë shqiptare. Ka kanale dhe stacione televizive siç është RTSH Music, që për mua çka kuptimi ka që ai aty një koncert nga grupi Europe apo të shikoj nga mëngjesi deri në darkë San Remo në Itali. Nuk ka kuptim, nuk ka nonsens. Aty do të japi nga mëngjesi deri në darkë këngët e festivaleve tona. Janë këngë të mrekullueshme, edhe ato këngë të cilat ne nuk i kemi dot me video, siç janë këngët e viteve 60-70, po themi, atëre gjenden në një formë shumë e bukur, jepet fotografia e këngëtarit dhe emri me autorët me titra dhe jepet audio. Pra gjenden forma të tilla të cilat ti gjithmonë ti risjellësh vlerën dhe ti transmetosh dhe mos ti mbash të kyçura dhe të mos i izolosh dhe të mos bësh këtë gjë që për fat keq ka ndodhur këtu në Shqipëri. Unë nuk e di se si funksionon RTSH-ja, do të thënë radio festivali i RTSH-s, nuk e di si funksionon, po një gjë e di, San Remo për shembull i ka të ndar
30-40 minuta retrospektiv, këngët e suksesshme të festivalit të parë, të 15-tit, të 60-tit, më kupton? Dhe më pas është një, të themi, kolash këngësh fituese, shpërblimet e para, dytë, treta, me një fotografi të autorëve, me një titull aty, do të thënë Arben Duka, tekst shkrues, Miron Kotani, e këto lloj gjëra. Kjo është për 3 netët e festivalit, kurse unë po them për 365 ditët e vitit, që RTS-ja nuk transmeton muzikë fare, muzikë shqiptare. Po në këto këngë, mirë që ti s'ke forcë dhe buxhet për të bërë spektakle, por ama ti e ke arkivën aty, pse nuk e shfrytëzon? Përse nuk i transmeton këto këngë? Pse i mban të mbyllur atë të izoluar? Ja, po jap një shembull tjetër, që është një këngë e vitit 2000 për shembull, festivali i 40 i këngës në RTS, dueti i Bashkim Alibalit me Irma Libohovën, Tavernë e Vjetër, kompozuar nga Jetmir Barbulushi. Unë kisha 20 vjet pa e para të këngë që kur është dhënë në festivalin mbaj mend që në 2000. 20 vjet pa e transmetuar fare televizioni publik shqiptar. Apo këngë të tjera të cilat ka shumë, ëh, Koputa e gjetë Dafine Galcho Çakos 78-ën, apo po marr sërish një këngë, po marr një shembull të babait tim që është kënga Lot me ty o djalë, kënduar nga Kozmadushi, ka fituar shumë të dytë në festivalin e vitit 87. Ajo këngë është e filmuar edhe në sallën e festivalit. Pa jo këngë është bërë dhe videoklip më mbrapa, pra RTS-ja disponon edhe videoklip edhe audio me regjisor Pali Kukën, por asnjëherë që nga viti 87 deri në vitin 2020 ku jemi ne tashi, kjo këngë nuk është transmetuar. Dhe kur them për këtë këngë, flas për të gjitha këngët e festivalit të vitit 1987, të cilat përveç këngës fituese dhe këngës Alo Alo të Luan Zhegut, të cilat janë dhënë her pas here në për emisione dhe për spektakle, të gjithë pjesa tjetër e festivalit është e pa transmetuar, është e pa shfaqur. Atëherë si do t'i njohim ne këto vlerës? Tani, Miron, që mendoj që festivali i vitit 87 ka qenë një nga festivalet më të bukura të muzikës shqiptare. Më kualitative. Po flas vetëm për 87-ën. Po flas edhe për 88-ën, po flas 89-ën, janë e kështu me radhë gjithë festivalet që nuk transmetohen në ekranin publik shqiptar. Por veç transmetimit, këtu një mungesë të madhe ka edhe mungesa e organizimit në mjet spektakleve, domethënë ti mund të bësh një emision fare mirë me krimtarin e një kompozitori. Mund të bësh një emision me krimtarin Aleksandër Lalos, me krimtarin Alfons Balliçit, me krimtarin Enver Shëngjergjit, me krimtarin e Flamur Sheut, me krimtarin e Vladimir Kotanit, e kështu me radhë, me krimtarin e Gazmend Mullajit. Kemi autor që kanë lënë me tërmend një krimtari shumë të pasur, se pa përmendur emrat e tjerë gjigant, Aleksandër Peçi, Haik Zarian, e kështu me radhë, domethënë që kjo më ka shtytur mua që pasionin që kam për muzikën shqiptare, me këtë dëshirë të madhe kam, domethënë kjo më ka nxitur akoma dhe më shumë që unë të luftoj dhe të mundohem të arkivoj muzikën time, të flas muzikën time, muzikën e Shqipërisë, duke i skeduar të gjithë autorët me krimtarinë e tyre dhe duke grumbulluar dhe duke i digitalizuar me nota që t'i lënë një pasuri brezave në vite dhe në dekadat që do të pasojnë, sepse shumë autor fatkesish po ndajnë nga jeta, po largohen nga kjo jetë, mirë po ne akoma nuk kemi një database të dhënash se çfarë krimtarie të sakt kanë për secilin autor. Po, ti po merresh edhe me këtë pjesë, do me thënë koleksionimin e gjdo gjë që ka të bëj me muzikën kualitative, si atë asaj të letë, si asaj populore, dhe kjo vazhdon gati 30 vite që nga klasa e pare jotja. Mirë, po qëndrojmë tek pikrisht kjo temë. Populli thot me një lule nuk vjen pranvera, ka qenë një këngë shumë e bukur e Frederik Ndosit në ato vite. Mirë, po që mos të më sado un jam me një Miron, nuk, domethënë këtu duhet të ketë një ushtri, duhet të ketë një institucion. Shteti shqiptar duhet të organizojë një institucion nëpërmjet Ministrisë së Kulturës apo nuk e di, që të nxjerrë një lishmëri në parlament për mbarvajtjen e të drejtave të autorit, se mundon se funksionoj kjo gjë. Siç kemi një bibliotekë kombëtare në letërsi, kështu duhet patjetër ta kemi edhe për muzikën. Pra duhet kemi një bibliotekë kombëtare të muzikës shqiptare. Për ta elaboruar edhe pak më gjerësisht, ti si një emër i arritur, do të thënë kur është kompozicioni, qoftë ato partiturat klasike, po qoftë kënga popullore apo edhe ajo argëtuese, ke tentuar ndonjëherë me drejtorin artistik të TVSH-s apo kush është, do të thënë ai redaktori muzikës, të diskutosh, mor vla, e ke një program, bëje një program nostalgji për shembull.
Edhe nuk të duhet prezantuesi fare fare. Në Nostalgji për 60 minuta dëgjojmë një herë në javë këto lloj muzike. Dhe unë që jam i viteve, do të thënë gjenerata 72, unë kënaqem me pikrisht ta zëra që unë jam rritur. Më kupton, dhe me nxi presa të programin. I rritet rejtingu, ajo shikueshmëria edhe vet të VSH-s. E ke diskutuar këtë punë? Të ka shkuar në mend? Unë kam tentuar disa herë që të kontaktoj me le të themi me personat që drejtojnë radio televizionin publik shqiptar, madje vet zoti Toma Gëllçi më ka pritur një herë në 2017-ën, kur unë aty i vajta me një propozim konkret për sa i përket muzikës klasike. Domethënë ideja ime ishte që orkestra e radio televizionit shqiptar për 2-3 vjet të riluante dhe të riekzekutonte të gjithë muzikën shqiptare të autorëve klasik shqiptar. Domethënë flas për të gjithë kompozitorët me emër dhe për 2-3 vjet në çdo shfaqje që të kishte orkestra, të kishte në program vetëm muzikën shqiptare, duke pasur parasysh rinqizimin me parametrat bashkëkohor të muzikës shqiptare. Gjithë muzika, po themi e 40 viteve, 50 viteve krimtarit të autorëve tan të risillej me parametra dhe të inqizojnë në kushtet moderne siç e kërkon koha. Natyrisht duke shfrytzuar edhe bashkëpunimin e mundshëm të sa më shumë krijuesve shqiptar që të ishte e mundur. Nuk u arrit gjuha e konsensusit, si më thënë, ose të vazhdonim për bashkëpunimin. Nuk e priti mirë, domethënë se tha këtë punë tha që ma propozon ti, un kam 5 punojës tuaj që i paguaj, tha dhe që e bëjnë këtë punën tënde. Kështu që tham un e kam të pamundur që të bashkëpunojmë bashkë. Megjithatë, un mendoj që Radio Televizioni Shqiptar i ka të gjitha kapacitetet, pra dhe të gjitha mundësitë që të festivalit të paktën të transmetojë te stacioni RTS Music pa pasur kurfar shpenzime apo pa pasur kurfar buxheti ekstra për të shpenzuar apo për të bërë emisione apo spektakle të cilat ndoshta kërkojnë edhe buxhet financiar. Por këto thash bën vetëm nëpërmjet një dashamirësie apo konsensusi të personave që drejtojnë atë institucion. Nuk di çfarë mund të them më tepër. Po, janë duke na përshëndetur nga Vjena, Njazi Beqiri, falemderit, përshëndetje Vjena, shqiptarve andej, mikja jon Valerina Magjara i thot përshëndetje, sa me knaci dëgjon për krijimtarinë muzikore dhe plotësisht keni të drejtë, sepse sot më shumë i jepet hapësira e shfaqjes një videoklipi të mirë e jo një këngë të mirë, e cila tregon vlera dhe kulturë muzikore. Sot mungon transmetimi i këngës sepse kënga po shihet dhe nuk po dëgjohet. Faleminderit shumë Valerina. Teuta na përshëndet, thot përshëndetje i dashur me Zahir për ty dhe zoti Mironin, ju uroj për emisionin. Faleminderit shumë Teuta. Mirë, unë në fakt është koha për të falenderuar bizneset që mbështesin Alp CN dhe programin Gjurmët, por që do doja pikrisht për krijimtarinë e autorëve. Biblioteka Kombëtare e Muzikës, unë e përmenda pak qaste më herët, edhe ti ke bërë ato biseda, ato tentativa në lidhje me këtë temë. Ka ndonjë lëvizje në këtë aspekt? Ka, të themi, atë dritjeshile? Shpresojmë që ne edhe duke bërë edhe sa më mediatik problemin, pra le të themi edhe kjo intervistë le të shërbej për të sensibilizuar sa do pa shumë opinionin publik, po edhe atë shoqëror, po edhe pse jo edhe organet vendimarrëse të institucioneve kulturore në vend. Duhet pra që të kemi një rakordim që të gjithë të bijem në një mendje për të pasur një bibliotekë kombëtare të muzikës shqiptare nëpërmjet legjislacionit të dur dhe të domosdoshëm që të duhet në këtë rast, kur për shembull ashtu siç një po themi një shkrimtar që boton një libër për ertë 5 kopje, ligji ja detyron që ti depozitoj në bibliotekën kombëtare të letërsisë, siç e kemi në institucionin këtu në Tiranë, ashtu duhet që edhe një kompozitori që i shfaqet vepra dhe i luhet nga një orkestër apo nga një këngë që del në ekran për ertë parë në festival, ai të depozitoj me nota, le të po themi, partiturën e këngës ose partiturën e veprës, një kopje ose në 2-3 kopje për ta ruajtur shteti shqiptar. Pra kjo është pron e shqiptarëve dhe është pron e shtetit shqiptar, është pasuri kombëtare për t'u lënë trashëgimi vlerave, brezave që do të vinë
Pra përfituronin pas 100 vjetësh, pas 200 vjetësh, pas 300 vjetësh, nuk do dim më se çfarë muzikë është bërë në 2000 apo çfarë muzikë është bërë në vitet 1900. Ai është i domosdoshëm dhe i menjëhershëm ngritja e këtij institucioni që nuk e di më të quaj biblioteka kombëtare, pa rëndësi ka emërtesa mendoj unë. Mund të ishte për shembull fare mirë edhe një brenda operas, teatrit të operës dhe baletit, një pavion ku mund të merrej me këtë ose një ose brenda vet institucionit të RTS-s duhet ngritur një gjë e tillë. Por mendoj që ky institucion do duhet që të kishte edhe përkrahje ligjore të shtetit shqiptar patjetër, pra duhet stampa dhe firma dhe vula duhet jetë e shtetit shqiptar, që të kishte akses edhe në RTS, edhe në Akademinë e Arteve, edhe në Liceun Artistik dhe në Teatrin e Operës, pra ky institucion të ishte të kishte akses në të gjithë këto institucionet kulturore për grumbullimin, për arshivimin e muzikës shqiptare dhe më pasaj promovimin, propagandimin, botimin dhe ngritjen e një librarie muzikore mbarkombëtare në çdo qytet edhe për ta shtrirë edhe jashtë kufive të Shqipërisë edhe online e kështu me gjërë siç e ka çdo shtet demokratik. Kemi shumë për diskutuar, kam shumë tema në fakt që i kisha menduar për t'i prekur. Shkojmë në blokun publicitar, kthehemi pas pak. New Prishtina Residence. New Prishtina Residence. Bëj zgjedhjen e duhur për të ardhmen e familjes dhe përjeto siguri, rehati brenda ritmit dinamik të qytetit. Lagja më e re dhe më e afërt nga Prishtina, vendosur në tokë me pronësi të përhershme, 6 tipe të ndryshme të shtëpive me arkitekturë moderne e funksionale, rrethuar nga hapësira të gjëra dhe rekreative. Shtëpit janë me materiale bashkohore nga prodhues më të njohur të fushave përkatëse, dysheme, parket, ngrohje, ftohje, termopomp, sistem eficient e komod, izolime termike në fasada e kulme me koeficient U.2 W metër katror, dritare PVC antracid me 3 xhama. Eksploro të gjitha mundësit që Priam Village i ofron. Shtëpi në tokë me pronësi të përhershme, 4 kilometra afërsi nga Prishtina, stil i mbyllur, banimi me siguri 24/7. Projekti i shtëpive është unik në rajon pasi që ka respektuar në përpikmëri orientimin e shtëpive me djellosje e izolim për dhomat e ndejes, gatimit, fjetjes. New Prishtina Resident. Kontakt www.newpr.biz. Në dispozicionin tuaj numrat e telefonit Kosovë +383 49 888 872, Skandinavi +46 707 833 372. New Prishtina Residence. Dreams come true. Aty ku ëndrat bëhen realitet. Thank you.
Zonja dhe zotrin, motra dhe vëllezër, të rinj e të moshuar, student dhe shkencëtar, diaspora ka qenë dhe gjithmonë do të jetë njëri nga drekët kryesor të tërë shqiptarisë, lirisë e demokracisë. Ne synojmë një fuqizim maksimal të tërë diasporës, si dhe një zhvillim të qëndrueshëm demokratik, ekonomik, social e kulturor të trojeve shqiptare. Ne jemi bashkuar. Ambasadori William G. Walker, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mehmet Manovi, Austri, jurist. Ganimet Bajraktari, psikologe, Austri. Profesor Dr. Pashko Camaj, ligjërues Universiteti, Amerikë. Shpresa Gjakli, doktoresh, New York. Fatmir Osmani, arkitekt, Austri. Flora Ferrati, Sash Smajer, doktor shkence, Gjermani. Abdyl Konjuhi, afarist, Dallas. Fitie Picari, arkitekte, Itali. Selvete Dibrani, juriste, Kosovë. Shpëtim Alaj, ekonomist, ekspert i doganave, Gjermani. Fitore Qirezi, pedagoge, Macedonia e Veriut. Fitim Kryeziu, shkencëtar, Danimark. Doruntina Berisha, inovatore teknologjike, Austri. Hafije Zogaj, mjeke, Island. Ilir Hajzer Seferi, afarist, Gjermani. Ardita Morina, avokate, Kosovë. Dhe Avni Dervishi, politolog nga Suedia. Bashkohu dhe tin në Kongresin Botror të Forca e Diasporës. Në Hotel Amazona ose në platformën digitale Zoom me 2 prill 2021 në ora 10. Po pra të dashur miq, rikthehemi në pjesën e dytë të bashkëbisedimit me të ftuarin tim sonte, më nderon me prezencën e tij zoti Miron Kotani, kompozitor pianist. Ndërkohë që siç e kuptuat edhe nga bloku publicitar, me datë 2 prill në ora 10 ekskluzivisht në Radio Televizionin Alp SE, Kongresi i Forcës së Diasporës. Kështu që ftoheni edhe ju në platformën Zoom për ta përqjedhur këtë eveniment, Kongresi Botror të Forcës Diasporës. Dhe kjo organizim jam shumë optimist që do bëj të kemi lëvizje edhe kur është kultura, kur është kënga e bukur shqiptare. Miron, do vazhdojmë ne bashkëbisedimin ton, e thash Forca e Diasporës, do me thënë e gjithë ajka e intelektualve tanë që janë në mërgat, janë organizuar dhe Kongresi Botror do të realizohet në Prishtinë, konkretisht në një nga restaurantet atje në Miloshev, dhe besoj pas këti Kongresi do ka lëvizje edhe të kultura që bashkohen shqiptarët për të punuar atë që nuk e kanë bërë Radio Televizioni Shqiptar dhe Radio Televizioni i Kosovës, dy institucionet publike që realisht po jetojnë nga taksa paguesit, apo jo jemi ne që i mbajmë realisht me kontributet tonë në këto institucione. A duhet të kentë një fond i posaçëm pikrisht për prurje qoftë tek kompozicioni, po qoftë edhe tek, dëmëdhen, tek prurje, tek orkestrime, tek këngët e këto lojgjera, ashtu si mbështesin veprat letrare, për shembull kjo Ministria e Kulturës, kur ka romane, përkthime, këto lloj gjëra, jo i mbështet me këto lloj gjëra, ndërkohë që në muzikë nuk është se kam dëgjuar që ka ndonjë gjë e tillë. Unë këtë debat e kam bërë me shumë ministra kulture, të paktën këtu e 10-15 vjet. Pra kushdo ministër që vjen ndryshon, i kam thënë, ashtu siç botohet një kolan e plot për një shkrimtar të rilindjes, po them Naim Frashëri, Derada, si në shteti shqiptar e boton nga fillimi nga aja deri te zhëja. Pra, çfarë ka shkruar Naim Frashëri është debatuar dhe është e servitur për publikun shqiptar. Pse të mos bëhet e njëjta gjë edhe për kompozitorët? Pse mos bëhet e njëjta gjë edhe për muzikantët? Duke qenë se pavarësisht ne Shqipëria është një shtet me resurse të kufizuara, pra nuk i kemi mundësi që të botohet e plot apo të themi të përfaqet e gjithë muzika, pa ama një kompozitor në vit, Ministria e Kulturës e ka kapacitetin për ta organizuar, për ta
për ta shpallur si agent të planeve të saj, për të botuar, për shembull, krimtaria plot e Qes Gzades, nga A-ja deri te Z-ja. Këtë vit le të bëj një kompozitor në vit. Këtë vit u mor me Qes Gzades, vitin tjetër të merret me Prenk Jakovën, nga A-ja deri te Z-ja. Çfarë ka shkruar Prenk Jakova? Të jetë e arshivuar, e dokumentuar dhe e publikuar dhe e botuar. Që çdo person që është interesuar, qoftë në diasporë, qoftë kudo që është shqiptar, po dhe i huaj, sepse muzika është gjuhë internacionale dhe mund ta shfrytëzoj çdo person që është interesuar, që mërret me muzikë dhe jo vetëm, pra të jenë të botueshme, të aksesueshme. Prandaj është dhe shumë e rëndësishme edhe krijimi i bibliotekës kombëtare të muzikës shqiptare. Të paktën të arrim të shpëtojmë sa të mundim nga krimtaria e gigantëve të muzikës sonë. Thash Çeza Dea, Prenk Jakova, Tish Daia, Nikola Zoraqi, Fehim Ibrahimi, janë emrat të cilët na kanë dhënë një pasuri të jashtëzakonshme, apo për të mos dalë te plejada tjetër e artistëve, Aik Zarian, apo Kujtim Laro, apo Agim Krajka, Agim Prodani, që na kanë Aleksander Peçi, Aleksander Lalo i thash, që na kanë dhuruar muzikë të jashtëzakonshme, një muzikë që krenohet Shqipëria kudo që ekzekutohet jashtë shtetit nga orkestrat të huaj apo dhe nga individ apo nga institucione jashtë Shqipërisë. Pra, ka ardhur koha dhe është imediate ngritja e bibliotekës kombëtare të muzikës shqiptare. Në këtë drejtim, Kosova është përpara Shqipërisë dhe unë e përgëzoj për arritjet që ka arritur Akademia e Shkencave e Kosovës, pasi ka bërë të mundur që një pjesë e mjaft kompozitorëve të njohur të Kosovës tashmë Akademia ja ka të botuar veprat. Dhe unë kam pasur rastin që në një librari muzikore, për shembull në Gjakov, kur kam qenë, kam vajtur atje dhe kam parë shumë vepra të kompozitorëve kosovarë, të cilët fatikisht duhet i kishim edhe neve këtu në Tiranë. Edhe unë në një librari muzikore duhet të shkoj të njoh çfarë ka bërë një kompozitor nga Kosova, çfarë ka bërë Reshad Rando Brava, kështu me radhë, Akil Koçi, apo studiues të tjerë të cilët i kanë dhënë mjaft muzikës shqiptare. Pse të mos kemi këto bashkëpunime, këto ura lidhje ndërmjet njëri tjetrit? Jemi kaq afër dhe kaq lart njëkohësisht. Pra, duhet të gjendur forma që të kemi dritën jeshile dhe akses të botohet e plot muzika shqiptare, muzika e vlerë profesionale tona. Kemi një muzikë të fantastike, të mrekullueshme, qoftë muzikë klasike me simfoni, me koncerte instrumentale, me romanca vokale të mrekullueshme, qoftë muzikën e filmit, janë mbi 250 muzika filmash, që të cilat kolonat atyre janë të jashtëzakonshme, pra shumë ne i mbajmë mend filmat edhe nga muzika, se sa vetë nga loja e aktorëve, pra kemi një muzikë të jashtëzakonshme, apo qoftë edhe muzika e lehtë e festivaleve. Jam po marr një shembull, kam këtu festivalet tona deri në vitin 1990 kanë qenë të botuara nga shteti i asaj kohe. Ja, këtu kam një broshur me këngë nga festivali 26. Deri në vitin 1990 i kishim të botuara festivalet, po se çfarë ka ndodhur nga vitin 1990 dhe deri në vitin 2020 nuk kemi asnjë borshu të tillë të botuar nga institucioni përkatës. Pra kemi edhe muzikën popullore, të cila është me pikatore, po them, e publikuar. Së fundmi kishim një libër të profesor Vaso Toles, 100 vjet muzikë tiranëse, folklorit të trevave të Shqipërisë mesme. Është një botim mjaft me mjaft interes, por është shumë pak në këtë gjë. Pra duhet e gjithë muzika jon folklorike, e gjithë muzika e trevave të gjitha qyteteve të Shqipërisë të gjej mundësinë e botimit dhe të promovimit dhe të propagandistit, sepse vetëm kështu ne do mund të ecim përpara si kombë dhe si shtun. Të futem që në klasat e para lënda edukimit muzikor, të mos mësojmë vetëm Mozart, Beethoven, Brahms apo ku diun se çfarë, po të mësojmë edhe kulturën tonë, të mësojmë edhe këngët e Vaçezelës, të këngët e Mentor Xhamalit, edhe këngët e Tonin Trëshanës. Pse mos i kemi edhe ne të futura në sistemin arsimor gradual, që nga klasa e parë deri në ashtu siç e ka çdo kombi i kulturuar. Apo po them sa qindra dhe mijëra e poezi botohen nga shtëpi të ndryshme botuese, ndoshta edhe me përkrahjen e shtetit apo të ministrisë së kulturës. Pse mos botohet pra muzika jonë e mrekullueshme e autorëve tanë? Le të filloj thash me një kompozitor nga më generali deri te ushtari më i thjeshtë. Pra, pa. Edhe ai që ka bërë një këngë, po që është një këngë shumë e bukur që këndohet gjithandaj, edhe atij t'i botohet krimtaria dhe atij të ketë mundësi që t'i transmetohet muzika nëpër radio dhe për televizion, dhe për kështu ne do të luftojmë edhe këtë tallavë që na ka uzurpuar gjithandaj, ngado që në çdo lokal që shikojmë vetëm këngë rap, hip hop, rinia, se rinia vetëm këtë dëgjon. Ti nuk i servir vlerën
ke 30 vjet, 40 vjet që kyç vlerat si shtet, si kom. Atëherë çfarë do bëj? Do dëgjoj atë, do dëgjoj stresin nga mëngjesit deri në darkë, do dëgjoj një këngë që s'e ka pikën e vlerë apo që s'është atë shqiptare fundi fundit. Ndërkohë që kjo po të realizohej, do ishte shumë imagjino sa qef në filharmoninë e Hamburgut apo të Vjenës të dëgjosh një vepër të Cesk Zadejes apo të tjerë krijuesve tan. Dhe ky është lobimi, realisht lobimi shkon në përpjet muzikës, sepse muzika është muzikë, është partitura apo qelësi i violinës, ajo gjuhë të themi universale që na lidh të gjithë. Mirë. Pikërisht, jo, je ishim këtu, se ma përmendesh shumë bukur, Tonina Rapi është Chopin-i i Shqipërisë përse përket muzikës pianistike. Pra është një muzikë e mrekullueshme pianistike, nga më të bukurat, jo vetëm të Ballkanit, po do thoja edhe muzikë europiane nuk gjen aq muzikë të bukur që ka derdhur atë talent, mjeshtri ynë, pedagogu ynë i madh, kompozitori i quar Tonina Rapi, që ka bërë vepra pianistike pa fund. Atëherë ti si shtet, përse nuk ja boton të gjithë krimtarin pianistik e këtij kompozitori që ta bësh të njohur edhe të luhet kjo muzikë e tij në anë mbar botës. Pra jo vetëm për shqiptarët që po që duhet ta luajnë edhe ta kenë në çdo program, çdo pianist duhet ta ketë të vetin. Po ai është një mrekulli edhe për një pianist francez apo dhe një pianist finlandez kështu më radh. Un për Toninin, domethënë un personalisht e kam pagzuar si Chopin i shqiptar, sepse ka atë, Sa po e thash, pra ka marrë teknikën e Chopinit, por është ai shqiptar me ato temat e popullore dhe ato, kërkon një nivel të lartë edhe pianistik, edhe kompozicional, por edhe një bagazh shumë profesional që vetëm Tonina Rapi mund të ta ketë deri në këtë moment në muzikën tonë. Shqiptarve të mi të dashur, po u tregoj që Mironi ka bërë edhe shumë, domethënë është autori i shumë i muzikës së disa filmave, Tuneli 2017, Shkallët 2008, Jetë pafajshme 2015, Ne kemi djedhin 2018, Një ngjarje në Target 2008, Daja 2013. Gjithashtu në fushën e orkestracionit, Simfonia Apoteoza me 4 kotë Diana Ziut, luajtur nga orkestra e RTS-s në ndirigjimin e Oleg Arapit. Pse i thash të gjitha këto, Miron, ku je ti tek muzika popullore, tek muzika e lehtë, tek këto ari apo muzika klasike, ku je më komod? Po, të themi që nga pak plik i kam lëvruar pothuajse të gjitha. Më pëlqen shumë muzika klasike, duke qenë se edhe jam diplomuar për muzikë serioze, pra për kompozicion. Muzika, dëshira ime është që të kompozoj për shembull një koncert për piano dhe orkestër, apo të bëj një simfoni, apo të bëj një muzikë, një poem simfonik. Kjo është për atë të cilën unë jam diplomuar dhe ajo çka do doja unë të bëj. Por mundësitë në Shqipëri janë shumë të kufizuara. Nuk kemi ende një festival traditë do të themi në muzikën serioze apo që shteti të subvencionoj për krimtarinë e re të veprave të autorëve të rinj krijues. Çka po shumë ndodhte deri në vitet 90 kur siç dihet çdo vit ishin dekadat e majit apo ishin koncerte të cilat shteti i paguante kompozitorët me 3 krijuese dhe i jep të thoshte vazhdoni krijoni, vetëm krijoni. Në 90-të ndodhi një fenomen i çuditshëm që u stopua e gjithë muzika klasike, po themi krimtaria muzikës klasike duke mos subvencionuar. Vetëm ti ndaj dy mesazhe që më kanë ardhur, zoti Fatmir Morina, përshëndetje, faleminderit shumë, edhe është një mik i yni, një shkrimtar i mrekullueshëm dhe një ish pedagog i gjuhës shqipe në Skandinavi, konkretisht në Norvegji, zoti Hysen Berisha, i cili thot përshëndetje juve në studio, dëgjuesve dhe mysafyrit të nderuar, gjithmonë kur dëgjoj emisionin Gjurmët, më bëhet se jam në studime. Pra, Gjurmët është shkollë në vetë, çdo pikë në këtë emision po më pëlqen. Do kisha shtuar të merret yrnek nga mjeshtrat e muzikës vit pas viti, ka krijues të muzikës edhe në mërgat. Pse të mos përfshihen gjithë të mirët në një pikë ku do të merreshin të interesuarit në të ardhmen. Tani Miron, ti në fillim të bashkëbisedimit ton e the një gjë, me një lule nuk qel pranvera ose me një gur nuk bëhet kalaja. Mos vaj kemi këtë lloj të lash edhe se pikrisht kompozitorët, artistët, do më thënë krijuesit, nuk është se janë të organizuar në një organizatë të tyre edhe për të bërë pak më shumë, të themi presion shtetit. Shumë drejt, shumë sakt. A mund të jetë edhe kjo? Pikrisht kjo është,
Tu është ngërçi dhe ajo që edhe që çalon puna dhe ndërmjet vetë krijuesve. Pra le të themi që jemi secili mbyllet në atë guaskën e vet dhe i bën hyzmet krijimtarisë vet. Ndërkohë që nuk duhet të jetë kështu, pra duhet të kemi një organizim mbarkombëtar, mendoj unë, pra të jenë të gjithë krijuesit të organizuar fuqishëm në një institucion që të mbrojë të drejtat e tyre dhe të mbrojë dhe vlerat dhe krijimtarinë fundit. Sepse një kompozitor e ka të pamundur që të arshivojë muzikën e vet dhe t'ju alor trashëgimi i brezave. Brez mund të ruajnë partiturat, po pastaj çfarë do bëhet me partiturat? Për shembull, para 2-3 vjetësh u nda nga jeta Aleksandër Lalo, një emër i madh i muzikës shqiptare. Partiturat janë në shtëpinë e Aleksandrit, por nuk e di se sa fëmijët apo niprat e mbesa do të mund t'i ruajnë ato partitura. Ndërkohë që do duhet që shteti t'i marrë në ngarkim ato partitura për t'i ruajtur si vlerë, si pasuri kombëtare. Dhe më pas të gjendet të mundësia e botimit apo e shufishimit dhe për libraria apo muzikor, nuk di se si e para njërë është grumbullimi, e para njërë është arshivimi i sakt i të gjithë kompozitorëve, gjithë krimtarisë së autorëve ta. Unë kam mundur të grumbulloj, natyrisht, aq sa kam mundur Mironi të kontaktoj gjatë 30 vjetëve të jetës që kam unë që merrem me muzikë, me autor nga më të ndryshëm, me Kujtim Larën e me Alfons Balliçin, me kompozitorët, po ka dhe një problem këtu. Një problem sepse këtu partiturat, ja për shembull po e marr një shembull, partitura këtu është me laps. Dhe lapsit me kalimin e viteve, me kalimin e kohës, lapsi edhe mund të fshihet. Pra, e gjithë krimtaria e autorëve shqiptarë, e kompozitorëve shqiptarë është bërë me laps, është bërë me letër dhe ka dhe një problematikë që duhet nxituar në këtë drejtim, pra koha nuk pret. Shumë vepra rrezikojnë të zhduken vetëm nga amortizimi i në vite, në dekada i partiturës. Kështu është për çdo autor, për çdo autor. Unë kam mundur të arshivoj vetëm si Miron, vetëm si puna ime me pasion që bëj në këtë drejtim. Kam mundur të arshivoj 200 emrat e 220 krijuesve shqiptar, pra 220 kompozitorë shqiptar profesionistë që njohin notën dhe që kanë shkruar dhe kanë kompozuar me laps në 50-60 vitet e fundit, le të themi. Por kjo krimtari, kjo pse do rri vetëm në të jetë vetëm në bibliotekën personale të Mironit? Mironi e ka mundur që ti arshivoj, ti ajrosi, ti ruaj këto. Një person nuk mund ta bëj dot këtë punë. Duhen shumë persona, duhet një institucion që ta bëj. Siç kemi bibliotekën kombëtare, ashtu për letërsinë, ashtu do duhet të kishim edhe bibliotekën për muzikën. Që këto vlera të paktën ti arshivojmë ashtu siç duhet dhe të mundim të shpëtojmë sa më shumë nga notat, nga tingujt e mjeshtrave tanë të muzikës shqiptare. Më pas të shikohet dhe mundësia e botimit apo e promovimit të tyre hapasapi dhe sipas mundësisë duale që mund të kemi të shtetit shqiptar. Po, na shkruan edhe zoti Shefqet Hoti, përshëndetje me Zair, përshëndes stafin e RTV Alp CE, po ashtu përshëndes edhe mysafyrin, ekspertin e muzikës dhe këngës, i dëshiroj suksese të më të tjeshme, faleminderit zoti Shefqet. Kemi në fakt ajo çfarë unë, domethënë si gazetar kam arritë të shoh Shqiptaria, nuk them Shqipëria e Kosova, po Shqiptaria ashtu si këpurdhat pas shiut na vinë poetët dhe këngëtarët. Jemi më të pasur jo në Ballkan, në Europë, po në botë kur janë poetët dhe këngëtarët. Mirë po, te këta këngëtar kemi një Vaçezela të re e cila mund ta kemi një Parashevi Simaku të re e cila mund ta vazhdoj, ka atë potencialin apo kapacitetin, sepse e përmende edhe muzikën Tallava është ekstrem popullore. Pse? Ky është problemi, ky është problematika. Pra, edhe në festivalin që po marrim, festivalin si etalon, sepse festivali nuk është gjithçka, ëh. Tashmë jemi në demokraci dhe një këngëtar mund të shfaqet edhe nëpërmjet një albumi muzikor që mund të bëj vetë në mënyrë private, pa qenë në nevojë që të marrë pjesë si konkurrent apo të ekspozojë në një skenë festivali. Por mendoj që festivali është tradicion, sepse ka 60 vjet që merret me atë punë, pra të kultivoj traditën më të mirë të këngës shqipe. Deri në vitin 90, po themi me ato të mira dhe ato të këqijat e vetë të sistemit diktatorial, por ama është bërë art. Ama aty ka pasur emra krijuesi që shkruanin me laps nga i pari deri tek i fundit. Kishte mundësi edhe një kompozitor nga një fshat i humbur i Sarandës,
Në qoftë se ai kishte bërë një këngë të bukur me melodi, atëherë i merrej këngën atij dhe ai ngjitej në skenën e festivalit. Pra mund të ndonte një këngë shumë të bukur, siç është Petrit Lula, Çoban Shapkoni për shembull. Po e marr kështu si shembull. Gjë e cila nuk ndodh sot mbas viteve 90, domethënë është një për fatkeq, domethënë nga viti në vit, për shembull shikojmë që 95% e këngëtarëve janë për herë të parë pjesëmarrës. Nuk ka një vazhdimësi në traditë. Pra, emra të rinj vit pas viti edhe te këngëtarët, po emra të rinj edhe në krimtari. Çka mendoj unë është defekt ashtu siç e thatë ti, që nuk mund të jetë i gjithë populli këngëtar, nuk mund të jetë i gjithë populli krijues. Fatkeqësisht kjo ka ndodhur këtu. Mirë. E shikoj si një problematikë serioze. Dua të ta bëj këtë pyetje sepse unë në fakt shumë e kam diskutuar, unë jam anti-tallavist dhe haptës edhe në publik jam deklaruar për, do më dhënë, emra që këndojnë, kultivojnë këtë loj muziki. Ti si eksperti muzikës, populore, të letë dhe asaj orkestrale apo klasike, tallavaja është artë? Po apo jo? Kjo më intereson. Dua ta dëgjoj nga goja e një profesionisti të orkestrimit dhe realizimit të këngës. Shiko, ajo është art në vetvete, por është një art i ardhur tek ne. Nuk është e jona. Mironi, çfarë dua të them? Pra duhet të them një gjë që sado e bukur që të jetë, por prap nuk ngjit, nuk rinë në taban, nuk është, nuk prandaj edhe ndoshta edhe ty nuk të pëlqen sepse e di që nuk është tona, nuk është. Është ndoshta jep atë efektin e bukur të momentit, atë efektin, ku di unë, të sjellë qef apo të ekstazës apo të themi një kështu, por nuk është tona, nuk ka lidhje me muzikën shqiptare. Muzika është krejt tjetër gjë. Është komplet, s'ka lidhje fare me muzikën tallava. Edhe një gjë, mendoj kjo është arsye. Edhe një gjë kam parë nga gjithë veprat e tua, nuk ke bërë, të paktën deri më sot, kompromise për hir të lekut që të dalësh nga vetja. Me fanatizëm e ke ruajtur atë. Sa është e vështirë mbijetesa në këtë aspekt, kur ti, domethënë, po lufton cilësinë dhe kualitetin, ndërkohë që andej nga leku nuk është se merë si marin kolegët e tu, ja te kila vava, këto lloj gjëra. Por është, ka ndodhur kështu siç thoni ju dhe siç e konstatoni ju, madje është për të ardhur keq edhe këngëtar me emër që kanë bërë një karrierë brillante deri në vitet 2000, detyrohen, po themi që të bien pre e kësaj gjëje dhe të hyjnë në tregun komercial për të fituar 2 lekë më shumë apo për të pasur një akses diku, detyrohen të bëjnë këtë kompromis që për mua është ju a vët një njollë edhe atyre vet, po prapë i vë një njollë shumë të madhe muzikës shqiptare. Pra një këngëtar profesionist, unë s'dua t'i jap emra tash se i kam kolegë të nderuar, po kur shikoj edhe në krimtari që kolegë të tillë e fusin tallavan në art dhe e nxjerrin deri në një skenë festivali apo ku diun, e çojnë edhe në Eurosong apo në European, kjo është vërtet për të ardhur keq edhe është vetë në konsciencën e krijuesit, mendoj. Çdo krijues duhet të ketë ato filtrat e vet të krimtarisë, të censurimit dhe nuk mund të bëj të tilla kompromise në art. Po. E njëjta gjë edhe në Kosovë, kemi emrat më menam, të themi, më kualitativ që kanë kënduar dikur këngën e bukur popullore të Shqipërisë së Mesme dhe atë qytetare gjakovare, po sot, o kukunan, po më dhe mi disi e këto lloj këngë, edhe kur i kam pyetur çne, po ne duhet jetojmë, sepse nga kjo mbajmë familje tonë. Sa mendon që... Po mendoj, prapë kjo është... Jo, prapë... Koha i seleksionon. Dhe prap ti do ta mbash mend atë këngëtar me atë këngën që ka kënduar këtu 10 vjet, 15 vjet, 20 vjet përpara. Nuk do ta mbash mend me këtë këngë që ka bërë atë kompromisin. Kto janë vetëm kalimtare. Janë koha do t'i seleksionoj vlerat. Kështu e mendoj unë. Dhe fakt kështu ka ndodhur. Për shembull Margjelon e Prenk Jakovës do ta këndojmë edhe pas 1000 vjetësh, edhe pas 2000 vjetësh, edhe pas 3000 vjetësh, sepse është këngë tamam shqiptare pa kompromise. Është ajta e muzikës sonë, ama e këndoni madhe dhe i vogët, në çdo ambient familjar, në çdo fest, në çdo luzim. Që ma përmende Margjelën, e kam kënduar shumë. Si Margjelua ka shumë raste, kemi shumë raste, edhe këngë që janë bërë mbas 90-të, sa Gjamadani Via, i Zef Qobës që është bërë hit, këndohet në çdo fest, në çdo dasëm, në çdo ambient, po kemi këngë të tila si punë e Margjelës, të cilat
rinë aty shtrukur dhe nuk dalin në sipërfaqe edhe për arsye të propagandimit. Pra është shumë pak e shfaqur, shumë pak e transmetuar. Po. Mu minutat për më ikin, dhe asnjëherë nuk arrit gjithë çfarë do doja për diskutuar, sepse 60 minuta shkojnë sa ora. Pyetja e fundit, pasi jemi në ethet e zgjedhjeve të 25 prillit, e ke menduar edhe ti të futesh ashtu si disa nga kolegët e tu, sepse edhe këngëtarët, edhe kompozitorët, edhe gazetarët, po bën, të themi, pjesë e politikës pikrisht për një të nesër me më të mirë, për të ndikuar në realizimin e disa misioneve, të themi, për një të ardhme më të mirë. Ke afinitete për politikë? E mendon këtë gjë? E ke menduar? Nuk më ka bajtur ndonjëherë në mend dhe nuk e di, nuk e ka menduar ndonjëherë, po që kemi shumë pak artistë që merren me politikë. Do duhet të kishim shumë më tepër që të kontribuonin edhe në art dhe në kulturë. Domethënë, shikosh vetëm 10 vitet e përfaqësimit të fundit të parlamentit, nga viti në vit pothuajse janë zhdukur edhe aktorët, edhe kompozitorët, edhe këngëtarët, edhe nuk pse kemi ndonjë angazhim shumë artistik edhe në politikë, kështu e shikoj unë. Kontributi më i madh që mund të bëjë një artist është që të kontribuojë me sa mundet për artin dhe për kombin e vet, në fushën e vet që i takon art dhe kulturë. Po. Miron, ne jemi një televizion i cili përfaqëson mërgatën shqiptare gjithandej në katër anët e globit dhe krejt në fund të këtij bashkëbisedimi një mesazh të fundit për miqt e Alpsës, po edhe për shqiptarët gjithandej. Edhe adhuruesit e këngës së bukur shqipe. Po. Mesazhi im është që të jenë mirë sa më mirë kudo që të ndodhen, gjithë shqiptarët, kudo janë këto kohra të vështira që po kalojmë. Dhe u dua të siguroj ata që kudo që të ndodhen, duhet të dinë dhe të jenë koshient për vlerat e mëdha që kanë shqiptarët në, po themi, në sferën globale të artit botëror. Sidomos në aspektin e muzikës, të dinë koshient shqiptarët, të jenë të si më thënë, edhe krenar, që kanë një muzikë kaq të me kaq shumë vlera, qoftë muzikën folklorike, qoftë muzikën popullore, qytetare, shqiptare, deri në muzikën operistike apo muzikën klasike, deri në muzikën e lehtë, deri tek këngët për fëmijë. Kemi edhe një traditë shumë të vyer, mos harojmë, edhe tek këngët për fëmijë. Pra, gjithë kjo gamë e muzikës sonë shqiptare, unë jam që e kam dhe që jam shqiptar dhe që unë po themi përpiqem me ato mundësitë mia që ta bëjmë realitet një ditë të bukur ëndrrën tonë mbar shqiptare, që të kemi një institucion si biblioteka kombëtare, të kemi një bibliotekë kombëtare të muzikës shqiptare. Dhe për këtë duhet kontributi i gjithë shqiptarëve, jo vetëm i muzikantëve dhe i profesionistëve të fushës, po duhet nga gjithë shqiptarët të japin kontributin më sa munden për krijimin e kësaj ide që do të ishte fantastike, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për gjithë Europën e mëngjerë. Pra, për mbar botën, sepse muzika shqiptare është vlerë kulturore për të gjithë njerëzimin, për të gjithë globin, për të gjithë botën. Kështu e mendoj. Shqiptarë jeni të mrekullueshëm, ju përshëndes, ju dua shumë të gjithëve. Ne ju përshafojmë shumë, të falenderoj për këto minuta që mi fale dhe e përmendë, thash një nga këngët më të bukura edhe unë të përshëndes me Margjelo, mori Margjel, qil ma syrin që më kem shel, o Margjel. Unë do të përshëndesja, eja, eja, lule borë, se me ty do thurë kurorë. Falemderit, Miron, falemderit, knaci që të patë në program, të uroj gjithë të mirat shëndet. Faleminderit dhe unë gjithashtu, respekt. Miqtë mi të dashur, Miron Kotani, kompozitor, pianist, i ftuar i im, e nisëm kështu javën me këngën e bukur shqiptare, kuptohet, dhe ku është ajo, kur është institucioni në pyetje, sa realisht po mbrohet dhe po punohet në këtë drejtim. Para se të ndajemi, po ju rikujtoj edhe njëherë, me datë 2 prillë në ora 10, do të mbahet Kongresi Botëror i Fedit, Forca e Diasporës, dhe këtë kongres ekskluzivisht mund të përcjedhni tek Radio Televizioni Alpsë, i cili e ka edhe ekskluzivitetin e transmetimit të kongresit. Bashk natën e mirë.